Surja el Mutaffifin mashtruesit. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Mirë për ata që hanë në peshë dhe matje, që kur masin për veten e marrin masën të plot, ndërsa kur u masin të tjerëve me liter ose me kandar u apaksojnë. A nuk mendojnë ata se do të ringjallen në një ditë të madhe, ditën kur të gjithë njerëzit do të dalin para Zotit të botëve? Sigurisht që do të ringjallen, dhe libri i punëmbrapshtëve do të jetë në sigjin. E kush do të ta shpjegoj ty se ç'është sigjin? Është një libër i shkruar. Mjerë mohuesit atë ditë, të cilët mohuan ditën e gjykimit. Askush nuk e mohon atë, përveç gjunahqarëve që shkelin çdo kufi, e të cilët, kur u lexohen shpalljet tona, thonë, këto janë prallat të popujve të lashtë. Nuk është ashtu. Për veprat e tyre të këqija, u a kanë mbuluar zemrat. Nuk është ashtu. Në të vërtet, atë dit, një vel do t'i pengoj ata që shohin Zotën e tyre, pastaj me siguri do të hynë në zjarin e gjehenemit. E do të thuhet, ja, kjo ajo që e quanit të gënjeshtërt, ndërsa libri i punë drejtëve me siguri që do të jetë në Illijun. E kush do të ta shpjegoj ty se ç'është Illijun? Është një libër i shkruar. Atë e dëshmojnë të afërmit e Allahut. Me të vërtet, punë drejtët do të gjenden në xhennet, duke shikuar nga divanet. Në fytyrat e tyre do të njohësh shkëlqimin e lumturisë. Atyre do të jepet të pinë mush të pastër të ruajtur mirë, fundi të cilit është myshku. Për këtë le të përpiqen ata që përpiqen, dhe ai mush do të përzihet me ujin e tesnimit, nga burimi të cilit do të pinë më të afërmit e Allahut. Vërtet, keqbërësit qeshnin me ata që besonin, duke ja shkelur syrin njëri tjetrit sa herë që ata kalonin pran tyre. Kur ktheheshin te njerëz të vet, ata talleshin me besimtarët dhe kur i shihnin ata, thoshin, këta janë të humbur. Ndonse, nuk qenë dërguar për kujdestar të tyre. Por sot, ata që kanë besuar, do t'i përqeshin jo besimtarët, e nga divanet e ngritura do t'i shikojnë. A janë shpërblyer meritueshëm mohuesit për atë që kanë bërë.